Diskutimi i radhës në Komisionin Përgjegjës të Ligjit për profesionin e avokatit ka shtyrë për herë të dytë debatin e pritshëm lidhur me propozimin e ardhur nga deputeti i Mazhorancës Bashkim Fino, sipas të cilit magjistratët të cilët nuk kalojnë dotësitën e vettingut nuk mund të marrin as titullin e avokatit. Por ajo që Mazhoranca e Majtë arriti të miratonte me votat e saj ishte përjashtimi i avokatëve dhe zyrave të avokatisë nga detyrimi për të paguar sigurime dhe pagë minimale për praktikantët, të cilët kryejnë stazhin një vjeçar pranë tyre. Pas kërkesës për citim të kodit të punës nga përfaqësuesja e Uralius Korail Kabumçi, që solli në vëmendje dhe detyrimin ligjor të punëdhënësit për të paguar jo vetëm sigurimet, por edhe një pagë minimale për stazhierët, socialistët gjetën rastin të ndryshojnë këtë detyrim të përcaktuar në kod. Kandidatët për avokat duhet të përjashtohen nga pagesa e sigurimit shoqërore, sepse sikur se ka gjuhën kodi i punës që ia lë këshillit ministrave që me një VKM që është akt në ligjor ta rregulloj, sa më tepër ne kemi të gjitha të drejta që me këtë ligj të veçantë ta parashikojmë shmangjen e pagesës sigurime shoqërore. Mazhoranca vendosi përcaktimin e ligj të lirimit të zyrave të avokatisë dhe avokatëve që punësojnë një praktikant nga ky detyrim i ngarkuar nga kodi i punës për derdhjen e kontributeve dhe vendosjen e një pagë minimale për kozgjatjen e praktikës së stazhierit. Projekt ligji në fjalë mbetet ende për të votuar në tërësi në mbledhjen e radhës.